Nëse ka dikush ndonjë pyetje, le të trajë. Gjebraili, kur ka kryu, a fole të shatë, që shka kryu të telefonë? Nuk e di. Prej dritës e me lojë që të në kryu me prej dritës. Ama kur e ka kryu Gjibrilin, kur thot fjala kur, dushme pas detaje. Shemë, kur e krye tokën dhe qenë e krye më njerë filan datën, filan ditën, filan do dhinë, nuk di diçka ratë kësaj. Ndoshtë, du të me këshirë dhe më thonë me, më shpë me gjetin të një informatë. Edhe për nga merve tjerë, Gjibrilin e Islam të të vë ka pru shpale. Ka kontaktu edhe me pejgamberët e tjerë. Po. A madhësia e tina sa është? Një krahëror, dhe të thotë, i ka 600 krahëror. Pejgamberi sa sënëm, dhe të kërë e kom pa, e humë bi dritën e kësaj dënjoj, nga madhësia që e kishtë. I ka, s'ka pas dritë. Kër i ka qelë krahërorët e vetë, Gjibrilin alejhiselam, 600 krahërorët e mdhej, dhe të thëtë kanë zhduk dritën e kësaj dënjoje. E kam një një komend që të meke toka këto në dëkoni veke, Gjibrilin të lesen. Nuk e di. Nuk e di, nuk kam lezu dhe një përfshim detaj. Kështo më matë detaj izu. E kam lezu këtë komend. A to krishtet ka një më posto Gjibrilin dhe se më përshim Gabriel dhe to. Ja, që ka një më, ato Gjibrilin alisa me njohin. Veç i thënë Gabriel edhe të ata misionit Gjibrilit më baron me isën anë e isën anë. Ata kete e kanë dhe të thëtë. E puna abdesit, në nuk është që ka po në Gjibrilit e asëman, kërëm që në po dhe sujë, që ka në abdes ka në Gjibrilit e asëman, nuk është dhe e kasë. Në vada jo që përmendit komendit e thu diherë që e ka pa. Ndoshta në formë tjetër, ndoshta dhe të thëtë, jo në atë formën originale të Gjibrilit a nejsena. Dësa që përmendën dy rase që i ka po dësat ashtu se i ka kriju Allahu Gjibrilin a nejsena, ka se na e dim fort mirë se Gjibrilin a nejsena ka marë format të ndryshme, deri sa ka marë edhe form të njerit. Ajo që përmendët në komentit Koranit të thutë se dy herë dësat e ka po në formën e vetë dësat originale. Shpallja dhe tëtë fillim kër ka fillu mi ardhë shpallja për nga mejës e sënë mi ka ardhë rruja e sadika i ka në ardhën dhe tëtë ondrat të cëtë i janë botë të vërteta i ka ardhë me antë të Gjibrilit alehi selam në mënyrë direkte nga në Allahu të Azzevejel edhe hajtë në të ma përkujtojë dikush. Qëfar të reforma? Në një në nëmet antërë. Po. Këtita është... Përmjet Gjibrilit. Këtë vahit, kërë ka unë vetijen, kërë ka shkallu, edhe të e mundurë që është kërë ka në formë të njerit. Ja, e ka ardhën shpallë edhe në formë direkte prej Gjibrilit, duke e pa Gjibrilin. Ka shumë forma. Po. E rruja e sadeka, ajo që thute, kër është, që do me përmin hadithin e pengamirësën, kër e ka pas komën, bi komën e ati sahabijut, që thot se u friga se ma thajti komën pengamirësa sëlla, ajo formë është, dhe thot, me onë të Gjibrilit, vëse sahabë se kam pa Gjibrilin. Dhe thot, nga se, kër onë, dhe thot, ka peshtë të madhe dhe rëndësi të madhe. Aqë peshtë të madhe dhe rëndësi të madhe, sa që thënë sahabët, kur i vike dhe të thotë shpallja për nga meri sallallahu alaihi sallam, e kanë ditë ata. Është strëngu, është djerësit, është lodhë, të mamine, dirisa kanë baru zbritja e shpallja se caktume dhe thotë për në qatë momenta për qatë qasë. Dhe ka bova ki që për nga meri sallam duke qëndru, afer shokve ti, që komën e vetë, duke qenë kështu jullë, dhe thotë e ka pasë mbi komën e ndë një sabit, thotë u friga se ma thajt i komën. Së mu isha me hek, nga shtrëngimi i madh që ma bante për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Që do me thonë, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i ka përballu gjitha vështirësit që mi bo dobi këti umeti.
sa që dhe shpalja, dhe më thonë, një dini fart mirë, se ajeti i parë rikre, që është dhe thotë, në momentit takimit me Gjibrilin a.s. Treheri ka ratifikt për nga meni sasem. Dhe thotë, treheri ka humbë vedijen aji. Nga shtrëngimi i madhë Gjibrilit a.s. Dhe ajmo, kur vjen shpet vetë, vjen me ethi, trishtumi, i habit, do thot, e cili trishtim dhe habi ka shaktu ethet e pejgamberit sa sallam. Për këshaka i kalib ka thonë zemë miluni, mlomni, se kanë kap ethet nga frika e madhe. Dhe është nga natyra njërë që kur të ketë frikë të madhe, trishtim të madhe, ta kapin ethet, ta kap dhe më thonë trishtimi. Kjo, qëto vjeti kartë, gjithuile dhe stëmë, dhe ka mësu lezimin e Kuranit, dhe ka... Po, dhe ka përsërit. Ramazan në fundit? Dihar. Nuk përmendet atë, i kardë Gjibrilin nuk përmendet formën se... Jo se, atë hadithet të nësmeton sahabit, të thot, i vinte gjdo jetë, në Ramazan në fundit, në shtonë se kanë po ato Gjibrilin formën. Jo, se pejgamberi sa mi ka të regu sahabe, ka thonë, ke prom Gjibrilin më tha kështo. U takova me Gjibrilin më tha kështo, erdë Gjibrilin më tha kështo. Ka komuniku për nga mejtë sasem, ka pas dhe më thonë të mëminja transparent plot me shokët e ti me sahabat. Që dhe më thonë s'kam shej asë gjohë për i timve, edhe gjitha ndodhit që i kam ndodh me Gjibrilin a.s. më ka të regu sahabë, na e këtë regu në fillim dhe të edhe surët abes, qërtimin që i vjen, dhe të për nga mejtë sasem se kam shejve, ka të regu më bënjerë sahabë, aty për aty. Edhe ka të regu se mërët shpaldja, e kanë ditë atë se shpallë e ka orë maun të Gjibrilit dhe më tha kështu. Në këtë formë, dhe thotë, përsa të pësabë të një jertë Gjibrilit për nga meni së sënëm, i vike Gjibrilit për nga meni së sënëm, në këtë formë, se që i ka të regu se i ka orë Gjibrilit. Jo se, dhe më thonëm, jo se e kam po ata. Gjibrilit e sa në shpesh ka orë në formë të njerit. Përsa të ma shumë të e ka marë formën e sahabiu Dihjetul Kelbi. Nësi ka qenë sahabi njohër, dihje, dhe më shumë të ka marë formën e dihjes. Edhe pse dihje akon gjallë. Akon gjallë, Gjibrili më shumë të ka marë në formën e dihjes. Nuk e di. Nuk e di. Arsyu nuk e di. Përvecë të hadithi islamit, ka ardhë në formë të njerit a me njeri pa njafshë. Hadithin që transmeton Omerin Radilanhu, që do t'hini një njeri me flokë të zezat, të ishat bala, kështu deri në fond, a i ka qeni pa njohër për krejtë sahabët. A në shumicën e raste ka ardhë në formën e sahabës së njohër, bile disa, ka raste që sahabët se kanë vërejtë së është Gjibrili, kanë mëndu se dhehja është. Kanë mëndu se një, ka ardhë banë mabet me penga mesë, sëmë, kërse në realitet, a i ka qeni Gjibrili alehi sëra. Urtë no. Në ato hadithe të tjera i dini pra ose çfarë kuptimi. Hadithi kutsi është Allahu subhanahu wa taala kufet për vetë vetë, ashtu edhe në hadithin kutsi apo në shkallë pak më. Hadithet kutsi nuk janë ajete kuranore. Janë fjalë të Allahut azza wa jall. Dhe këtu dallohet do thotë bot veçimi se hadithet janë fjalë të Zotit i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa hadithet kutsi janë fjalë të së pejgamberit sasë mi transmeton prej Allahut azza wa jall. Kjo është dallimi. Dallimi i hadithit kutsi me ajetet kuranore është aty se me ajetet kuranore kina drejt mu fal, me hadithet kutsi s'kina drejt me fal namaz. Dhe hadithi kutsi llogaritet hadithe, nuk llogaritet ajet. Dhe hadithi kutsi shkruhet nëpër librat e hadithit, nuk shkruhet në Kur'an. Këto janë disa dallime, do thotë, të vogla. Janë vahi. Janë të inspiruar prej Allahut subhanahu wa taala. Por pejgamberi sa nuk i transmeton prej Allahut azza wa jalla, i thotë në mënyrë direkte me gojën e tij. Për çat hadith është hin hadith fjalët e pejgamberit sa selam, veprat e pejgamberit sa selam, pëlqimet e pejgamberit sa selam. Hadithet është edhe kjo. Ti e ki bon një vepër, sahabiu e ka bon një vepër caktume. Për nga me qësëm e ka pëlqia atë vepër dhe kam bet haditha ja. Dhe kam bet haditha ja.
janë veprat e pejgamberit sallallahu Ja, është abdesi, është gusti, kita, gjitha këto janë hadithe. Çka do me thonën? Se këto punë ja ka mësua Allah azza wa jalla pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai ka mësua kështu të ban. Hadithet kutsie janë fjalë të cilët fjali transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Allahut azza wa jalla. Dhe e keni pa, nuk ka hadith kutsi i cili hadith kutsi ta mëson formën e abdesit. A ka aja? Ska. Hadithet kutsi zakonisht janë për çështje madhështore, sikurse për drejtësin, sikurse për nderimin, a? Për faljen. Për faljen. U për atë edhe pak e qitë me shumë njatë për atë hadithe dhe pak, në qalën për dhe vërë, për të dobijem të në ardhën me më kautë sa këtë botë edhe kjeve dhe keqë ka në ta, unë ja falë, të të dobë shumë anë për dhe në të hadithe dhe tjo, a jetë për hadith kutsi, për atë edhe pak e qitë në shumë, dhe shumë se për për me bejtë në lau, për atë në shumë dhe të Ja, Allah zhe në hadithe kutsi i flet edhe për robët e vetë. Ku thot, ja ibadi inni harram të dhulma ala nefsi, fe gjaaltu mu bejne ku ma harrama, fe la të dhale mu. Thot, e robër e të mi, unë juve vakum bo haram, vakum dalu, pa drejtsin, ju drejtojt krijesave. Edhe unë thot edhe vetë vetës a kum bo pa drejtsin haram. Allah zhe thot për vetë vetën, thot unë edhe vetë vetës, ja kum bo haram pa drejtsin, dhe mos i bani një një qeter pa drejtsi. Për këtë çak në hadith ku si thuhet, sikur se i gjithë njerëzimi me gjithë e gjinët mbledhen me një vend të bëhen dhe grumbullohen për me vaboj u vendit keqë, nuk kanë mundësi me vabohet keqë pa izin e Zotit. Dhe kundërta, nëse mbledhen krejt me vaboni të mirë, nuk kanë mundësi me arrit me vabohet mirë pa izin e Allahut azza wa jalla, përsëri. Por do të thotë nuk ka hadith ku si për shenjë se vjen dhe tregon formën e abdesit apo gustit. Këtë do të thotë Hadithet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ato janë hadithe kutsi, hadithet e fjalë të së pejgamberit sa më i transmeton prej Allahut subhanahu wa taala. Sot javën e ardhshme, inshallah me suretul infitar dhe në vazhde, prej fillimit të surës, është mirë që para se më ardhë në ders, apo bile mas dersit, spaku, që këto sure që i komentojmë këto, t'i lexojni dhe të gjuhë në arabe dhe në gjuhë në shqipe, spaku. Ta keni një pasqyrim të vogël për këto ajete kuranore. Ta keni një pasqyrim të vogël. Pse po e thamë këtë? Nga se përkësimi i suretun nebe në gjunë shqipe është përkësimi cili shumë pak është i kuptimt shumë pak do më dhe tjep së qarim edhe shumë pak mund është me marrë vesh më anon e ajetit vetën me përkësimi në cilë është në përkoronet e tana përkë isha ka nevoj për koment pak ma gjon që me mujtë mi kuptu mirë këto ajetit e kuranore përkë isha do më dhe tje lezon Suret të tekuir Mërën lezojnë i përkësimin shqip Që surës që sot e krytëm komentimin asaj surës Mërën lezojnë i shqip Shumë pak kini me marvesh Do me thonjë në ajetit kuranor Me të vërtet shumë pak kini me marvesh Provojni Apo Sureve të tjera do thot Që shumë pak miren do thot Kuptohen ashtu si duhet Me përkësimin do thot që është në gjuhën shqipe Për këtë shak do të thotë, kur ta lezësh ti Shqip, ta lezësh Arabisht, ta lezësh Shqip, pas të vjen edhe ndëgjon një koment pak më të shkurt. Do të më minet bot një pasqyrim i përafërt dhe i qartë për kuptimin e ajetit të caktum. Edhe këtu do më thonë ma, bot kombinimi i informatës që vjen prej hoxhës dhe kombinimi i informatës që ti e ki, do të thotë, e ki marë më herët duke lezëm. Për këtë shak duhet me bëhë, do më thënë, kombinimin e diktimve dy komponenteve, që do të thotë dituria të jetë më theksuar me të jo. Dhe të mbajnë më shumë kuptimin e këtyre ajeteve të cilat ajete na mundohemi që t'i komentojmë. Selam ndaj, nga me sallallahu sallam, apo në kona të përkëmarash?
radhitja dhe shiqa si është një madhe radhitja e ajeteve kuranore ka ndodhë me shpallin a ma është edhe një send shembol pa thamën e kushtimisht para se më kry suret e tekuir ka zbrit ndë një pjesë ndë një ajeti ndë një sures tjetër e ma sënë ndërko është bo dhe të përfundimi i suret e tekuir nuk ka zbrit suret e tekuir shembol pa thamë se për më një herë, rënë, aty për aty. Për këtë shak, dhe të herë pasiri, ki dhe të sure me kase, që është në fund të Koranit, ki sure me dinase, që është në fillim të Koranit. A në me qumë me rënë të Koranit, fillimi i zbritjes së Koranit ka ndodhë në Mekë, në Medinë. A më radhitja e sureve është me shpallje. Kështu ka dashtë Allahu Azza wa Jalla që çdo sure ta ketë vendin e vet. Aty ku gjindet sot. Aty ku gjindet sot, edhe pse do të thotë nuk kanë zbritur, shembull nuk ka zbrit Kurani kështu. Elhamdulillahi Rabbil Alamin deri në fund masa Alif Lam masa Inna Ladina ja nuk ka zbrit kështu. Ka zbrit do të thotë pjesë, masa ne është bërë radhitja e Kuranit me shpallin natyrisht. Jo rastisht përmendëm rastin se Xhibril alayhissalam çdo Ramazan ka dhe ka përsëritur pejgamberin sa në Kur'anin. Çdo Ramazan. Dhe Ramazanin e fundit para sa të des pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Xhibril alayhissalam ia përsërit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dy herë Kur'anin. Dy herë. Ia përsërit Kur'anin do thotë nuk përmendet se si e ka përsërit. A me e ka bo përsëritin e Koranit. Nuk përmendet në një hadith që me thonë ja ka njës elhamin, ja ka njës atë, ja, ja ka përsërit Koranit, për nga meri sërnë dhe alë i sërnë. Në me thonë, radhitje e sureve, për du me thonë, shpallje... është me shpallje. Shpallje e sureve, dhe me thonë, për një atër në 114, dhe që shtu në konë shpallje veç, a jetët ju konë pjesë-pjesë. Ja, dhe thotë, ki sure cila është ma vonë Kur'an, që ka zbrit ma herët sa ja që është ma përpara. A ma dhe dhe ka dhe që ajo sure ati ta kjetë vendin. Tama? Edhe ajete Kur'anore. Ki ajete të vonëshme që janë në sure të hershme. Në sure të ma hershme. Për pas sa të invesureve që kanë zbrit për njerë, ka sure që kanë zbrit për më njerë. Ato do të ka zbrit ati për ati, tama. Amen. Për galaktikën të shatë, që në më habet me të shohë në titë, më vise kjeli i parë, dhe kjeli të nësë, është një galaktikë. Edhe gjitha të rije planetet shkajnë atë jamë të ngjesë të përbërse e kjeli të parë. Po. Në po, shkenca, si pas të tjere djemëve, të që janë shatë galaktika, vetëm kjeli në parë. Dhe një huri, ose në një hadit, që ju ka ndarë shumë ajo. Allah është zërë, sot, ellë dhe i khalë ka seba se ma watin të i baka. Allah është ai cili ka kryu 7 katë qej. Të i baka, dhe të thotë shtresa, shtresa, shkallë, shkallë. Se, sa i ka prej një qelë, dherin në një qelë, sa shkallë janë, përmendet dikon. Nuk përmendet dikon. Dhe ai cili i cili pohon një gjë të tillë duhet të argumentojë. Ne nuk po mohojmë se s'i përmendet Kur'an. Ne e dim se është shkallë shkallë. Dhe ai cili thotë 7, e se na bën argument. Edhe pse shumica e këtyre argumenteve janë do të thotë formula matematikore. Të cilëve formula do më thonën, apo formula, një presje me ashtu ma shumë, dela gjë pampur aja barazia. Nuk ku mund është mu bazutin ata? Nuk mund është mu bazun ata? Ato, dhe të është vërtet, se janë formula dhe të shkencore, ama për ti vërtetu dhe për me insistu në te, i se na hipa i gjefot, na i fotografon, na argumento dhe na i berë, në të zonë bejsë, më sani. Kjo që është, shumë, nëse në mëti kam së në shkollë, atmosfera, hemosfera, shtatë,
Po, sa, ato, a janë pjesë e tjilët pola, po këto filozofa ku zhuta krasën qëtë për tjilë në ato? Ja, ato janë dhe zëtë pjesë e qelit parë, ama që janë dhe zëtë ato, si me tonë, ato janë faza në të cilët faza të zëtë i kim brenda qelit parë. O shtypja aerit është aja. O shtypja dhe ndëshmëria aerit, që ato e kanë nërmërtu me emrat të ndryshme, që kalon prej kësoj fazë në këtë fazë, ama nuk do me thonë se janë dhe tëtë qelit të ndryshme ato. Qaj qelë është? Që kjo dhomë është? Këtu e ki maftof me ipë që tjë, nartë e ki pak manzet. Ama që kjo dhomë është? Qaj qelë është? Këtu të na është kështu, atje më nartë, du më thonë, airi është më i rëndë, atë shko nartë më nartë, nuk ki hiq airë. Kjo është, du më thonë, ama qaj dhomë është? Qaj qelë është? E ato është është, du më thonë, dënë me bo prej kalimit me një shtres, të ajrit më mirë thonë, apo të ndryshimi i gjendjeve në brenda qelit, dënë mi bo dhe të qelit të ndryshme. Nuk është e vërtet. Që me thonë se kemi hip, kemi mrinë 7-4 qelit të qelit dhe kemi studiua. Së është e vërtet. Ati s'kanë mundësi me mri ato kor. Kjo është një tendencë që mundohë dikush të abanet, ama ne ju themi atinve se ketë për ta dëshmu duhet me argumentu. E argument. Ja. Së në përta dhe zonja një trajit kërë nërë, këtë ka vërë së në kërë përkje, edhe sa mund të me kuptu, dhëtë nëse mund në në plavë, dhëtë nuk ka shansë, asë njerë, asë gjindë, asë njerëzë të kalën kufin me tjilë të poshtë. Ne ju themi, në që kënë didhen në ta studi një si duhet, ma sa nejnë, në të kalë zënë më abet në i vefta. Gjugja, që kam ju bo? 7 këtë tjilë, pas 7 këtë tjilë është avshë Allah. Mi ho sa, unë e këmë vëhu, ma së të këtë cilë ka një ujë shumë, ma së ujë të shumë. Oshtë e vërtet, se arqë i Allah të zëgjëllë është mbi ujë. Mbi ujë. Pa. Oshtë mbi ujë. Ashtu është. Vështë në flasim për qetë, janë 7-4 qetë dhe arqë. Vjen arqë, në më thë. Mirë, gjenetit edhe gjenemi, si pas filozofisë tonë, gjenemi dhëtë mund gjithë poshë, në në poshë nërë, po. Pa. Përse gjeneti është... Naltë. Naltë. Në që? Që është të është? Po, ma. Qishë në tokë? Qatë nuk e kam qërë, se e kam pas lezu... Gjenemi është në tokë. Shërësi në tokë. Në thënë, normal, nuk thamë. Shte mërë një bunarë 100 metrë, qërë dhe dalë shë në gjenemi. Gratulamus, për exemple. Edhe atë njeri se edhe gjenemi njeri dhe më se me gjoje për nke du njo do të mu bo gjenem li për me gjejtat Allah në arrujt për jasaj për këtë shak hadithin nëse e kini mendu mirë të sënë dhe shpjegojnë në gjallartë hadithin e shpirtit të mirë dhe shpirtit të keq hadithin e shpirtit të mirë kalon gjitha qejt pa pa Dhe qka? Dhe masën e këthejt në tokë. Apet edhe hinë varë. A dithi i shpirtit të keqë. Qëfar dozë? A ti nuk i pët izën. Ta kaloj e qedin e parë. Pse i dhe në razgjep të ratsoftinive. Ketë qedi do me thonën në veritet nga jo i rekeqe. Dhe si apin izën dhe në qka o kjo? Qka o era keqë o torë në emprishë ambientin? Edhe qka botë? Miret për plasët në tokë nga sot gjenim li. Allah në rrinë nga kja. Allah në rrinë nga kja. Jemi në për zaotë, se e përnë në shafasit gjatë përshë. Kur i këthejt shpirti, njërë në cilë ka vdekë, a jetë shpirti dhe në ditë kja meket, normal, njëtë në dëjshë për i kësoj në shenjë në tështë, apo i këthejt, miret në bytje për me lëgjëve dhe pastaj, Ja, njetën e berzahot, do të shpirti, masi që i kalon ato procedurat, nësi i kalon 7-4 qej, apo nuk i kalon, bëhet këthimi i shpirtit në trup. Dhe përmendin ulemat, se shiimi i azabit të vorit, bëhet me mishë me trup dhe me shpirt. Edhe trupi edhe shpirti e ndin azabin e vorit.
apo knacit e vorit. Se në gjithar të tonë azabi, azabi në varë ka edhe dikush që knacit. Për që atë në hadith për nga meri, sa sërën përmendet, se a i cili i përgjigje tre pyjtjeve të melaqeve, ati do të të i qelët vore. I qelët vore dhe she, atë sa ka mundësi me pa larkë siri. Dhe fillon që mi përjetu dhe ndi knacit e gjenetit. Dhe qka thot ki? Thot i Arab, e kemi sa, thot o Zot, ma shpejt të të bani kjame, të shkoj të vendi jam. Do me thonë ki e ndi në atë knatësi. Edhe trupi ti edhe shpirti i ti. Dhe ajë tjetëri, qëfar ndosë? Ajë tjetëri cilë nuk din mu përgjigjë. I cilë jetën e ka posë kako përve të ako drugi, veç ahin, që ka me thonë ahin, se mi e të nësi e kolu në sheja, fe kulto. Ska me ditë mu përgjigjë kush është Zotë, kush është pejgamberi, kush është Islami. Që ka me thonë, ka thonë, of, i kam një njerëzit të thonë diçka, edhe une si ato këmë thonë. Për që ata më në kako përve të ako drugi. Dhe thonë, ato kam bo një fakë, vetë sa përsi e faqe. Pse kam bo krejt edhe une po boja shto. Që shumica gjenem live janë gjenem shkaku i që kësaj. Se pse bojnë tjertë, po i bojë edhe une. Jo pse du të me bo. Ajo është i bindun në aspektin psiqik, dhe të thëtë qka, se zban me bo këtë punë, ama e bëjnë kretë, du të me bo edhe une. Vada. Ti du mo bë haram, këtë e bëjnë kështë, du të me bo. Po move se pengameri kanë dukështë, pengameri po, ama këtë kabile e me kështo. Ama move se Zotit dënon me gjenem, ama Zotit dënon me gjenem, ama që shtu e lip vakti shtash. Ave mo se haram është kamata, kamata haram, ama biznisi bashkore lip kamata shtash. Që shtu kitë biznismenat punojnë mo. Kjo është i kam po njerëzit duke bu dhe shka edhe unë kom po se ata. Edhe shka, thot, qka vori i ti i qelet, fillon me ndi azabin e gjehenemit. Edhe i kalzot në disa hadithe përmendet vendi vetë në gjehenem. Thu që e që ati e ki venin ti? Që e të pretë? Edhe pse i mshohët me mjetë të randë të cilën piskamën e ti e ndinë gjitha krisët përvese njerëzit edhe e gjinët. Edhe kime gjitha të shka thotë. Ja Rab, la të kimi sa. Thotë, o Zot, e lutë Allah në zëllë, mos e ban kiametet. Mos e ban kiametet, që ti e kiametet. Kur e shedo, thotë, se qëfar dënimi i madh e pret në gjenem. Krasë dënimi të madh që është në varë, por ky dënim që është në varë është kur gjo ma që e pret në gjenem. Allah në arrujt nga i dënim, krejnë. Kjo është jetë e bërzahët. Jetë e cilaj që jot me trup edhe me shpirt. Mas shkatrimi të tokës që është mas kiametit, që është asë një gjallë mesë në gjallë e të një, sa kështë kanë përderi, sa të një përshimë në gjenetit, futën në gjenet dhe gjenëm një në gjenet. Mas logaritë e shdo kështë në vendin e vetë. Se e këmë një dikon një komendë, së talat një vetëve, që të dy shka kështë? E kina përmendë, jo komendë, është e jetë kranor. E kina përmendë në surët e kalume, dhe se 70.000 vite kam e zgjatë gjikimin e ditën e gjikimit. 70.000 vite. Do tjetë procesi i gjikimit. Që do me thonë, gjdo sen gjan e gatë kam u studiu ati. Ne përmendëm që Allah Azzezel kam i morë në logari edhe kafshet që i kanë sulmu kafshet tjera. Kafsha me brina që i kanë sulmu kafshen tjetër që s'ka pos brina kanë mi morë në logari ati. Dhe në fund nuk kam i dënu me gjenem, kam i shkatru ata. Dhe para se ti gjikoj njerëzit, para se ti merë në logari njerëzit, kam i morë në logari kafshet. Pse? Sepse vetë ky proces është azab për njerëzit. Sikur se ti kur e shen një doktor të keq, ti jenë rëndë, i një qinë ti, ama e shë e gjithë se kasaf ka ndonë. Para me ndoje, ti sa hekë dhe lisa të mërinë shtaj. Po plus kur ti një shë ndorë, alo ma keq, dhe mdojnë azab për mi azab. A këto 70.000 vjetë, që e këna me shuju, për në mesu 70.000 vjetë, apo... 70.000 vite janë përmend, si janë, qka janë, dita, nata, Allah biler. Këta shka përmend, këna më ndjek një albin, në gjerë, ose në gjerë, në
Kush ju ka thonë se kanë me dalë në xhenet atyve? Thënë mazina musliman, kanë të përdojnë përdojnë. Vallaj, bashkë të shka i bëjmë bajram vetë vetë, së besoj që dalën dë njerë. Sa që dherë që shtu, unë jam musliman e banë një qënë zezë, jam musliman e banë një qënë zezë. Muslimoni i cilë është musliman e banë zezë, qdo musliman banë zezë. A më thotë Allah i ma faltë. Jo ato me pasë, shpesher këtë shkuptohet kjo. O shtë të vërtet se ajë që i cilë ka iman në zemrën e ti, pa ma parasysi që ka banë një ditë për ditëve ka me hi në gjennet. Nëse ka iman, nëse ka vejpra. Dhe në krye të këtimve vetrave nëse ka namaz. Se namazi është bazament të gjitha veprave tjera. Dhe nga në të të rëthemi, muslimoni i cili vazhdimisht dhe thot e ka pretekst për me bo harame, këtë arsye kjo është nuth të keqe. Sepse kjo thot gjdoj kur donë me bo diqka, i jep garajt vetes ma duke thonë se hajt se një dit ka me dal. Edhe mure ta boj harame. E shen një haram, thot hajt se dë gjek në ma dan një dit edhe e ban. Gjdo e rej kështu. Njëre edhe kure thot ketë, kur ta boj harame dhe i bje pishman. Thot hajt se Allah isha Allah ma fal. Ama duke qeni vedishim se Allah njërë ka me dënu. E jo... Ai se Allah i ma falë dhe ban haram. Allah i ma falë dhe ban haram. Allah i ma falë e nësë nisë me bu haramin. Kjo nuk është dhe më thonën arsije dhe nuk është rrug e cila rrug dhe të shpije ka kajri, përso është rrug e cila e knaqë shejtonë dhe të shpije në gjenë. Plus zormi në gjenë më përshmej që ki zormi. Allah i në arrujtë, së në da. Nga zormi në gjenë imit. Për nga menjë, të më disa hadithë, për menjët se dhe në namaz, fund namazit, ka bo doa, Allahumme inni eseru ke lëgjennete, wa e audhu bike, min adhabin nar. O Zot, kërkoj për i te gjennetin, dhe kërkoj mbrojtje nga zormi i gjennemit. O shtut edhe mbrenda namazit. Edhe pëse në disa komentime, për menjët se këtë doa e ka bo më njërë majsi ka dhonë selam, disa komentime ka përmendet se ka bo këtë doa para se me dhonë selam. Me gjithat lejot në të dy rastet, edhe pse do të thotë brenda namazit, ndoshta do të kishin më sunet që të bëhet kjo doa nga se jemi duke kry një ibadet shumë të madh. Namazit përmendin gjenetës, po, brenda namazit. Në të shehot para se me dhonë selam. Në të jatë. Në të jatë. Amin, Allah'a emanet olun.